Kryetari i Kuvendit të Maqedonisë ka firmosur ligjin për gjuhën shqipe. Ligji me firmën e Xhaferit dërgohet në Gazetën Zyrtare dhe pas shpalljes atje menjëherë hyn në fuqi. Gjuha shqipe është bërë zyrtare në Maqedoni dhe pa në shkrimin e presidentit Ivanov. Tashmë, në institucionet shtetërore do të flitet edhe gjuha shqipe, cila gjithashtu do të vendoset në uniformat e policisë apo tabela treguese. Sipas mediave maqedonase, rreth 20% e popullatës janë shqipfolës. Kreu i kuvendit përmes një postimi në rrjetin social Facebook ka konfirmuar se pas ditën e të hënës ka dërguar ligji në Gazetën Zyrtare, ligji për gjuhën e miratuara më 11 janar të vitit të kaluar në situatët e tensionuara mes deputetëve. Pas votimit në leximin e dytë me 69 vota për presidentin Maqedonas Ivanovi, nuk e deklaroi me arsyetimin se ky ligj është në kundërshtim me kushtetutën dhe është në kundërshtim me rregulloren e kuvendit. Sipas procedurës, ligji u kthye për rivotim në institucionin ligjvënës në leximin e tretë. Ai përsëri mori miratimin e shumicës së deputetëve. Pavarësisht kësaj, Ivanov ka vazhduar të mos e nënshkruaj ligjin për përdorimin e gjuhës shqipe në Maqedoni.